edhe të arrestu në 75-ten? Arrestimi im ndryshonte nga... Në cilin vit të arrestu në? Në 75-ën. Okay. Në shkurt të 75-ës. Edhe kemi qenë 4 kuadra kosovar me fakultet mirëdit. Një shok nga Lapi ishte në gjimnazin në Rshirin për Gjulje Tërsi, një agronom ishte nga Malizi, unë ishte edhe një tjetër nga Vuthaj. Tre veta ne na kanë arrestu në mënyrat të ndryshme të tre. Mu të fundit. Edhe më lajmërojnë sa kësha marru mësimin të kërkon operativin, thanë, drejtoresha. Unë ta s'ka mësime të shoqru, po do të shoqroj nëndretori. Me nëndretori nuk flistja se i kishtë dalë dëshmitar pikrisht këti shokut tim që ishte nërshem e prunë në Kurbnesh. A të kujtohen emrat e këtyre të arrestumve? Ti Vutha e këti po plate? Po pra, ju merë Lugaliu. Mikqi, do më kujtohet edhe emni, tani, edhe unë. Meti vetëm një, a i shkreti ma mirë të isha arrestu se sa meti në atë gjendje atë lartë, atë poshtë. Edhe kjo fotografi e babes aty, që e shikon, në 72-shin erdi në Tiranë, në takoj, nejti 3 muaj, erdhen për urim që nga komiteti qëndror, grupe. Këti i bënde shumë për shtypje. Natën e fundit që do të kthehi për Shkup, unë bana një banket vogël, thira shoke mi që njërë nga gruse shoke mi. Dhe me thonë, sa vite se kështë po babën? 72-shin. Pej 53-ten deri në 72-shin. 51-shin. 51-72-shin. Po 72, 20 vjetë. 20 vjetë, e. Edhe, mas i maroj banketu, është përda njerëzit, edhe më thot, dalim dhomë tjetër, kam jo dy fjalë me ty. Qfar i thash unë? Tha po kthehem shumë i gëzumë, po dhe shumë i dëshpërumë. Po mirë thash i gëzumë e marvesh. Po i dëshprum nuk e marvesh, po tha. Ti kur ke arë këtu s'ke njotë, unë tha, atë një njeri, tha. Unë nejta këtu 3 muaj, edhe ne tha i kemi atje gëzimet edhe hidhërimet, shumë, 1 muaj. Edhe se i qëllën punë vetu 3 muaj, nuk pushun njerëzit duke arë që nga komiteti qëndror. I ka arë babës, i ka arë ganiot baba. Prandaj tha, jam i mërzitun, vërtet është qeveria jone, partia e, por si do qoftë jo të gjithë njerëzit të adunë të miren. Prandaj, diçka do të ndodhi, në rase e runë derin, atëherë prapta do të ngrihesh në ta jo sa kaqë, por të pak të do t'jesht njëri ndëruar. Kur më thanë 7-8 kolonela, edhe një civil, civil ishe shefi jetusi i tërshenit, ndezëm cigaret, unë e morë me menë që kanë arë me marëstu. Edhe më thotë shefi, a di pse kemi ardhë? Jo, t'ja shumë. Pune ju, ku di unë, ne tha kemi arme të arrestu ty, o? Kishën cigaren ndezë, kamen mi kam, edhe fare s'lujtë, vetëm u kujtu në fjalet e babes.
nga ne tani qëndro. A ka mundësi të më thoni motivacionin, po tha për agitacione, propagande, kundra shtetit. Kurse në fakt, unë jam arrestu si irredentist, po nuk kishim ligj për irredentizm, edhe ma këthy në agitacione, propagande. Dhe përve pëmëtarit të gjatë armisore ku në partitë dhe pushtetit popullore. Oshtë e vërtet është. Unë kam pëmëtarit të gjatë për arsimimin dhe edukimin e brezit të ri. Po jo armisore, po komtare. Këte tha do të shohim. A, këte keme mu sot thash, e sot dhe ishim vjetë. Po tjetë është ti me unë, a ishte diri. Ne se të shku në kontrolun atje, ku kisha fjetë në dhomë, kur erdhe ky, unë sa kisha marrë rogën dhe kisha futë më një liber. Kishë marrë në një triko, një patë doreza e kam patë bukra tjera, tjera, një kile sheqere, dhe se këto duhen deri sa të vi gruja. Edhe i qanë të bukur, çantën e dorezat, thotë, kur dvi gruja ja kthej, e si ktheu kurma, ta nejse s'ka rëndësi. Po thash, filan liber, sa kam ma rogën, thash, kam 8.000 leket aty. Atëherë dhe i herë, aty pastaj, futën në gjips, më lidhen të durët për para, aty më kanë pa në zansit. Edhe kolegët, hyni një oficerë, në dhomë, atje i gjetë leket, i mori edhe mi dha. Unë nisëm për rëshen, mirë po rruga ishte me leqe. Kthej kokën unë, tre kamiona nga mrapa me policë, dy tre kamiona mrapa me ushtarë. Dhe gjëbënin për të futun, si të thuash, të merin e popull, kur arrestonin njëri, e arrestonin me bujtë madhe. Edhe i themune, që janë ta police dhe ta ushtarë nga mbra pa shefit, ku që ditha ka qenë stërvitje. Qesha une, pse po qesha? Po mirë, thash, a di me këtë. Këtë bësh apo jo? Pëpse budalja mune? Ju i bani këto opë, e shefi shë qyteze vogël, krete rëthume. Thash mjë u futë merin ty në shif që ju bajmë. Po të pakte thash kishit marrë dhe garnizonin e Burrelit. Kjo ishte thjesht vish, si që i rëdha këtu, vish edhe në rëshen. E, nëjse, futën e atë, zyra ty, a i përgjesi i qelive, bënd të kontrolin, i gjët leket. Ta shti këta lek, tha, janë të ujat, po nuk mund t'i mash, du t'i majmë ne. E pin duhanin, tha, po, tha, shepi. Atër po maj, tha, 500 lek, që t'blej cigare, deri sa t'vi gruja. Edhe ashtu ba. Unë nuk kam ba hetusi fare. Ma kanë kërku biografin vetu me shkrim. Kam vu 29 Kosovarë. E kam thonë një dvi prej tyne që thoi që Agarniu ka ba gjithacione propagandë kundra partitë të denohë me maksimumin. Po në krye kisha vu ata bashkëpuntore të tyne, që ja u kisha hetë litarin nga gryka sa ta ishi shumë dobet në fakultet. Unë tanë kolegët mi ishin atëhere, edhe i kalojsha. Që që e disha që Kosovari po t'ja heqesh njëherë litarin nga gryka, a i s'haron. Dhe vërtet s'pranoj me ardhë asë një. A, si kam punu?
Për Kosovën, me Kosovën një vetëm dy veta, shoku Manush Miftiu dhe shoku Skënder Baska. Nëse këta dy thonë, kam punu kesh të varem sheshin Skënderbeg. Edhe mbyll. Si tu është biografinë time. Edhe tani një si tu është sensacion. Në thret shefi e të sisë me më të regu si u festu 100 vjetori i lidhjes Prizrenit. Pashune për para kishte listën. Edhe folje. Mas e maroj, më tha, pa ta shohim, tha, te listën që ke vuktu. Ra me qushin parë, ra më buqollën, edhe mund të ke digju emnin ti. Dhe ka thonë, ja, me këte ramen. Ka ra zilja telefonit. E ka marë, si urdhra. E tu si, ja, tha, maroj. Asë mbi emin nuk arriti të, sepse me që mu kishte hequn mu survejimi, dhe këta një bëndë personal, edhe kishtë dhënë urdhën dajti të silin një shumë mirë, asë hetusi, vetëm të dënohët kaqë, edhe baroj. Sot dënum pasaj? Ta shti, gjyqi është një kapitull tjetër. Një gjyqi s'ka ndodhun me asë njeri, si me mu. Bindë të shmitarë që si kësha pa kur, a hesin me një kama me dy kama. Edhe qohëm une pa leje, them, trupi gjukus dhe prokurorit. Po s'ka një turp, tha që mi këni pru këta maskarej. U si kam pa, a me i kama me dy kam hetin edhe ju mi bimi dëshmitar. Prokurori tha, ullu tha se ne nuk të lejojmë ty të bashkë këtu dër. Kush bën dër? Mërë nënën të bafsha, të kthefsha shpiuni Beogradit, dhe kam sulmu, ka hyrë nën tavolin, se dësha me kap të edin, kur zemrohet njeriu se si shto është në forë, të të rrisha dhe i ri, 20 sa vjeq, ka hyrë nën tavolin. Edhe hyrë edhe kryetari trupi gjykus, njëftë a i qyë për e para, dy herë kishë këthy dosjen, e, më nga një të lutë e mos, atëherë më kanë ka policit, më kanë lidhë, ishte vetëm gruja. Po dilte Laureta, që unë në manë menti, dhe ashtë mos ke frigë, se s'kan ba gabim në jetën ti, me s'kan që bajnë, e dita edhe unë do të njek hapë mas hapi. U prit gjyqi, erdhe gjyqtari. Ishtë një hekurat, një hoqen. Zori paketin e cigareve, ndizë, s'ka nevoj tash për cigare të uja, plët gjepa t'i kam, e ditha, po do të ndezish nga unë. Mu kujtu mu, që 3-5 vjetë i hanë për ofendim të trupi gjykus, edhe atëherë mora cigaren, i në rumë, netit, deri sa piu edhe cigaren time, faji tha është i yni, ti vum nga nerva tha edhe neske nga pytë. Pra ndaj tha do të shrojmë spital edhe këtu jemi për të po. Edhe ashtu u ba, me shtru në spital, një muje sa, vërtetë se isha lodhën, zdo men aty, një vjeti i mbyllën. Edhe më ndaj një dy dëshmitarë, një përzimje edhe 9 vjetë. Nga 10 vjetë që kishte urdhin, 5 vjetë mi hoqë për ofendim trupi gjukus, edhe që atëherë sot jemi miqë me gjyqtarin. Dy herë ka këthy dosjen, që nuk
përbante krim. Edhe gjithë kohën, mu unë bana 5 vjetë e 3 muaj. Dhe ishte mramje 9 maj. Te lalli ishim spaq. Thunë bugur, fakt e kam ba në jug. E atje në jug kemi qenë shumë rahat. Kripë ndryshe me spaqe, po spaq vetëm 2 muaj kam nese, u prishë balshin, balshin ishte burgu. Edhe gani ratkocerit të porta. Porta kishte shumë kuptime. Sepse atje për sëri të jedi të arrestonin dhe dënonin për të njëjtin faj gjoja ke ba agizacion e propagandë. Kur afrohem afer, shpejt të se u lirove. Nejse, kur shkoj një grup oficerash, një qas kushë komandantas, komisaras, pyët, a i kishen komandanti, si që është garnirat koceri. Thot, me dekret posaqim të presidentit të Republikës Popullore Socialistit të Shqipërisë, lirohesh të fale dënimi mbetun. I thash, unë nuk kam kërku falje. Falje kërkojnë ata që bajnë faj. Unë kam kërku pa fajsi. Ati i mënyrë spontane, i shpetoj shpreja. Dil një her nga ky ferë, tha, e pastaj kërkoj e pa fajsin. Edhe kështu u ba, u lirova me 9 maj. Pastaj, mas një viti, ma dhanë pa fajsin, dy vajzat i qova në fakultet, kishin maru dhe tjeti pa dre studimi, pagu në rogën, që kësha pas si mësu si shkollës mesme. Edhe kështu, ana biografike, paka shumë mbyllet historiku i kohës të komunizmit. Në Kosovë, më basa vite vje këty? Në Kosovë erdha mas plot 48 vjetëve. Kam ikë në 51-shën, kam marrë 99-ën, korrikte 99-ën. Dhe më thonë, me njerë, në qërëshorë, 12 qërëshorë u shqiru Kosova, edhe kam danu në një intervistë të gjatë, është botu në dy numra të kë gazeta Bota, sotë. Si e le Kosovën dhe si e gjete. E kështu që grus gjithmonë e kësha folë për Kosovën, edhe mora me vete. Shku me dhe në fshatë, kur u këthymë, si po duket Kosova, i thash. Shumë më mirë, dha, se sa ma ke përshkru ti. Është e vërtetash, edhe unë e thash, jam me ty shumë ma mirë se sa e kisha lanë Kosovën. Po mirë, thash, a u morë vesh me gratë, se në majtën për drekë, burat me njanë, gratë me njanë. Tha, unë nuk e morë vesh, a jam Tiranë apo Nugagji, ajo është Toskë ka qenë, nga Borçi Sarandës. Tha, unë se morë vesh, tha, ku isha. Do me thonë, mërë me menë qëfarë darkësie kemi. Po. Unë mësust, si të është një rikëthim, e kam spjegu mësimin si që kam spjegu në brezne. Me atë gjuhë, me atë tekst, me... Edhe asë një ankesë nuk kam pasë që s'po e kuptojmë mësusin. Vetëm me qunë i Shkodranë.
se Kosovë nuk e njëfshin, e koptorën Shkodran, edhe kështu. Mirë, e kam një pytje të fundit, arsyeja që keni ardhur në Kosovë është profesori Ahmet Gashi. A mundesh me më folë për figuren e ti, një shkollë këtu një gjimnazit do i për temre Ahmet Gashit, apo? Ta është i të ndëgjo. Të flasësh për Ahmet Gashin, është mjaftë vështirë. Ai ka qenë një figurë polidrike, i gjithanshëm, me një kulturë të jashtëzakonshme. Njohës i shumë gjuhëve të huaja. Adhetare nga matë mbajt. Krahu i djathë i Hasan Prishtinës, qënë Stamoll, kur ka qenë student. Atje është njohë me Hasan Prishtinën, edhe deri sa është largu nga Shqipëria, Hasan Prishtina, i vetëmi që nuk u ka nda kur nga gjithë arsimtarët kosovarë që ka pasë Shqipëri, ka qenë vetëm profesor Ahmet Gashi. Ky e ka titullin shkencor i pari që ja ka dhanën Shoqata e Geografëve Amerikan për veprën që e ka botu Shqipëria e lirë dhe Shqipëria e pushtuar. Edhe për hartën etnike. Mandej shumë veprat e tjera. Por për marim me pak fjalë lidhur me bashkëpunimin me Hasan Prishtinën. Po marë vetëm dy aspekte, dhe të hymë është shumë gjatë. E para njëre, ai vetë si origjinë ka qenë nga Prishtina, nga një familje shumë e varfën, të ardhën si që kemi ardhën ne nga pjesë e Mishit, atëdej. Baba punon të një punisht e lkurash. A kanë qujtë ndryshe dhe këte Ahmet Prishtina? Jo. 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 Gjithmonë profesor Ahmet Gashi. Ahmet Gashi, okej. Okay. Edhe kam marru studimet 1910, është e mnu arsimtar këtu në Prishtinë dhe i pari ka futë gjuhën Shqipe në shkollë. Pastaj me propozimin e Hasan Prishtinës u kriju edhe klubi. Drejtor klubi u bë Nazmi Gafurri, sekretar profesor Gashi. Mirë po Nazmiu, nga që ishe nga Prishtina, autokton, Shqipe nuk e zotnon të atë sa duhej, kurse profesori e zotnon të shumë bukur, që që i krejt punët i krynë të profesor Gashi. Organizoj kurse kuna në alfabetizmet, mi o mësu gjuhën Shqipe. Ta shti, po afrohej kryngritja e vitit 1912. Vjen në Kosovë Hasani për organizimin e kryngritjes. Nga të paret, takohet me profesor Gashin. Dhe gjithmonë nga Stambolli kishte porosit në pushime të shkosht në për popull dhe bëjsh propagandë, po me shumë kujdes me ata njerëz që janë të njohun. Edhe Hasani bisedoj me të gjithë udhëheqjen, Parin,
e Kosovës 1-1. Dhe vendosin fund të shpall kryengritjen. Para kësaj vjen vushtëri tek kushërimi vetë, patriot edhe ajë, moment s'po më kujtohet e mi po do më kujtohet, Zënjulla Beu, edhe tret profesor Gashin, veti katri. Profesorët ja ngarkon dhe tyrën më të pështirë. Ti thëtë do të organizosh që ne në Prishtinë të hymë me muzikë, jo me luftë. Është detyra me vështirë. Prishtina është rrethu nga gjitha anët, edhe me tela me gjamba, përveç topa, mitraljoza, gjitha që në atë kohë ishte armatos nga Gjermania. 70.000 ushtarë kishte mrena këti teritori në atë kohë ushtarë tërsh. Fadil Pasha ishte komandant i përgjeshëm. Kur filloj levizja për kryengritjen, a e shprenguli shtabin e qojnë post telegraf. Dhe tashti, profesori, tre djemëtri, që kishte besnik, dveshën me uniformë turke, me oficera, me grada, të ushtërisë turke, me revolje, dhe të shkoni të zini robë komandantin Fadil Pasha. Ta urdhnoni që tërheq ushtrin në gazerma dhe të heq krejt rrëthimet që ka rrëth Prishtines. Ta tre djemë të ri i hynë zyrë, pa pritu në rëvodin kokë, je purdhënaj. Ushtëria tërhiqet në gazerma. Dhe këte e marin dhe me dur nga mrapa në kokë e kanë shëtit në përkrejt të rrugët e Prishtinës. Doli krejt populli Prishtinës, atër Prishtina ishte e vogë, nuk është Prishtina sotme. Edhe kanë kalu kështu me dur deri sa nga zerma që kanë byllë atje, komandantin turk. Dhe ka hy ushtëria, profesor Gashi kishte talent në të gjitha, muzikant, kishte organizu edhe bandën, po edhe shoqërinë kulturore. Dhe urdhon krejt qyteti, dalin edhe i presin me muzikë, me valle, me kange, kryengritësit. Dhe kanë hyrë në Prishtinë me kange, valle, e jo me pluma, si që ndodhe fatkesisht në Pej. Në Pej u detyruar më tërheq, sepse erdhen dy garnizone, një nga Gjakova, një nga Mitrovica, dhe denë gjysën pejës pa të nëhy, u detyruan më tërheq. Atëhera sa në Prishtina, bani një deklarat. Ishte kriju edhe opozita turke. Edhe i drejtoj edhe opozitës edhe vendeve arabe, që ishin ende në pushtimin Osman. Parlamentin turk, Hasan Prishtina ka qenë kryetar i grupit parlamentar të gjitha shteteve që ishin të pushtuara nga perandoria osmane. Në e zgjodhën të vetëmi deputet. Kryetari minoritetet, se të është. Prandaj kishte autoritet të plot në qeverin turke. Dhe fjale e fundit e ti në parlament, drejtohet, aty është edhe kryeministri, thot, në qopë se qeveria
nuk ndron politika administrimi në Shqipëri. Atëre kanë mendodhën dodhinat e përgjakshme. Dhe pyet kryeministës, do me thonë kjo, kjo do me thonë kryengritja armatosun, që njeni nga ta do t'jem unë, nofta edhe i pari. Përgjigjet kryeministit, drejtohet deputetve, sikur thot, Hasan Beu, ti kishte fol fjalë të mira për perandorin, do të na kishte sjell një dobit madhe, po me këte diskutim, me këto fjalë, a i dha fund parlamentit Osman, dhe aty u shpërnda parlamenti. Ismaj Qemajli, kur dolen, e përqafoj. Shqiptarët kishin ardhë sa modhë që i banonin tanë dur trokitje. E Ismaj Qemajli, thot Hasan Bej, son të jam musafir të këti. Mirë se të vish. Edhe aty ka shku, kanë bisedu gjithë natën, dhe në fund kanë armë për fundim që me thirë edhe deputet të tjerë. Mirë po fatkecisht të gjithë e tratun Hasan Prishtinën. Syria Bej Vlora, Mufid Ljubohova, Esat Pash Toptani, këta Kosova duhet të fillon të luftën dhe me një herë të pasonin ata. Ata nuk lujten vendi. Ismaj Qemali u ngarku me dal jashtë me siguru 15.000 pushkë dhe 10.000 Napoleona ari edhe nuk mundi. Hasani e porositit që të mi dërgosht në përmjet malit zi. Dhe ashtë këtu ka dhe njerëzit nuk e din mirë. Austro-Hungarin. Austro-Hungaria në atë kohë ishte në kufi me Kosovën. Del pytja, pse duhet Ismaj Qemali t'ja sill të Hasanit armët edhe parët në përmjet malit zi edhe jo të Austrisë, sepse Hasani bisedoj me krye konsulin Selanik, po të organizojmë një kryengritje në shqiptarët, qëfar qëndrimi do të majë qeveria juaj, ajë të të sjami autorizuar që përgjigjëm, do pysh qeverinë. Je përgjigjë si jemi t'interesum, as pro, as kundra, sepse Austro-Hungaria ishte për statu ko, dhe donte tani dal nga dal në përmjet Kosovës e Macedonis me dal në Selanik. Prandaj nuk e përkrahu kryengritjen e 12-të. Se ta përkrahte kryengritjen e 12-të, atë luftë balkanike nuk do t'kishe. Kërkesat i shtroj Hasan Prishtina u dëtëru qeveria, se kishte ra qeveria paru, fërmu qeveria dytë, edhe njohu 12 kërkesat e Hasan Prishtinës, 14 kanë qenë, po 2 kanë pasë të bajnë me opozitën. 12 për qeshin kombëtare. Dhe me njëherë, me ushtrije, me shkolla, me arsime, gjitha duhet në gjuhën Shqipe dhe ushtrija, në vend të kryjë shërbimin, vetëm rrath në voje, mund të shkojnë ndim për andoris. Mirë po, kam gjetë një dokument turk, është botu këtu Gazeta Zere, e ka botu Fejton, që kur Hasan Prishtina thot hyri në Shkup, Rusia dhe Austro-Hungaria i ban ultimatum që duhet i tërheq më njëherë forcat nga Shkupi. Edhe kështu që unë kam botu librin Kryengritja 12-ës,
dhe përputhej plotësisht me mendimet, me përjashtim të këtij mendimi. Dhe kjo ka qenë e mund. Pjesa e dytë është merita e Austro-Hungarisë që u kriju ky shtet i vogël i Shqipërisë. Sepse serbet kishin arrit në Lushnjë, po shkojshin drejt Blonës. Greket kishin arë në Karaburun edhe afër Skeles. Malazedet kishin rrëthu Shkodrën. Serbia pushtoi krejt Kosovën e Macedoninë, erdhin Lushnjë ka marrën paralajmërimin. Në rast se në dhe një hap lëvizni, ne do t'ju sulmojmë. Edhe aty ka ndalu kështu që i erdhi smaqemalje, ngriti flamurin e kupton. Mirë, janë problemet. Por nalim e veç edhe atë 2 minutat e Hasan Prishtina, pse është mbajt edhe në opinion pak njihet që Hasan Prishtina ka qenë kryeministri i qeverisë të parë në Shqipëri? Jo, i qeverisë të parë. I qeverisë të Ismailit. Por, a ka qenë kryeministri i qeverisë? Por në opinion nuk njihet. Ka qenë kryeministër, Haçip Pasha, ka qenë këshilli prej 4 vetash. Haçip Pasha Elbasani ishte kryetar. Edhe një ortodoks, antar këshilli nuk më kujtohet, aj me Haçip Pashën vendosën e mnun Hasan Prishtinën kryeministër. Në roshin kryeministrat mrena dite, herë një, herë një tjetër. Dhe parlamenti shej revolte kundra Hasan Prishtinës, iku nga Tirana dhe shkoj në Elbasan. Hoxhë Kadria, jati bujar Hoxhës, që ka sjell gjithë ato të qia bujari që po dalin tani me enverin, edhe si po mendon gjitha ato të këqia? Që bujari ka qenë shërbim të sigurimit? Uf, pa ja u dit? Edhe Zjat Dibrën e mënon ministrë të mbrenshëm, ministrë të mbrojtjes, të luftës që uaj atërë. Hoxha Kadrin, ministrë të drejtësisë edhe të ekonomisë, dy poste. Luigi Gurakuqin, ministër të mbrenshëm, Fanolin, ministër të jashtëm. Për fat kështë, ta dy ishin jashtë. Edhe Hoxhë Kadria kishte kërku, kishte pranu me kusht. Nëse bëhet luftë, unë jap dorëheqje më njëherë. Tash Hasani me Zjanë pregaditën për Elbasan me ushtri, me ja arrestu deputetet atje, Hoxhë Kadria e merr vesh, jep dorëheqje, Hasani më njëherë e merr në telefon Zjanë, Zjanë thot, tërheq ushtrinë, thot se Hoxha thot, dha dorëheqje, jemi dy veta, s'kemi që bajmë. Edhe vet Hasani dha dorëheqje pasaj, edhe Zogu në atë kohë ishte afër rreth qartë Tiranës, që di e madhe tha, se kam besu që Hasan Begu ta jetë dorëheqjen për 5-6 veta që u ngritën kundra ti, kësha marrë kësha varë mes Tiranës edhe maron të puna. Që që 7 ditë ka nejtë Hasani, ka dhanë dorëheqje, edhe pathe është arratisë. Mirë, Bacigon, falënderit shumë, kishë mujtë një mujtë me bisedu bashkë, po e kemi pak të limitu me kohën. Falënderit shumë që ke ardhë në studiat të misionit tim. Tash. Respekt edhe po takohemi më sa vite prej viteve 90-a, edhe në ti. Po e kam pas gjithmonë ndër me thirë në studiat e mision, edhe ty, edhe Ademi Strefin, se kam thirë. Ademi, o myllë në shpi, nuk del ka vite. E di? Sepse, nuk e di. Duket si kur e ka pas grunë shëmëran smuta, po. A e ka shku një artikull shumë bukur për profesor Gashin,
Edhe librin që e kam qu për botim tani, del këto ditë, e kam vu të plot, ashtu si që ka shkru Ademi. Ky libër janë 50 faqe të gazetave të ndryshme, po kryesisht të Tiranës. Këtu po thuj hiq. 50 faqe që kanë shkru gazetat për monografin e profesor Gashit, Zen Libri, vetëm për këte. Pastaj janë artikuj për figurat e tjera, për Hasan Prishtinën kam një artikull gjatë të ri që nuk e kam botu për para, po për herë të parë në këte, libe për Idrit Seferin, po ashtu, për isë nuk kam shkru gja, sepse bolu manifestua në gjithë Kosovën u që në eshnjat e ti, e kupton ti dinë dhe disa gjanat e tjera e kam lanu në... Po, ma mirë që e ke lanë, se ke ngutë shumë, u të se... Po, dalin është shkru shumë për te, është po, folë shumë, dhe po, me thonë jashtë... E di. Okay. Mundësive të ti. Falënderit edhe njëherë shumë, të rëjë shëndet, i ke botë 87 vjetë, po duke është si 16. Falënderit shumë për ftesën dhe për shëndes të gjithë dëgjusit që në kanë dëgju. Dhe inshallah këto problemet mrenshme që i kemi, shumë të rëndësishme, i zgjidhin mënyrë kulturore, paqësore, demokratike. A mendon, dhe bolë ka në vujtë. A mendon që është fati madhë për kombin shqiptar që për herë të parë Evropa perëndimore dhe Amerika janë po, në përkrahje tonë? Fati madhë, madhë 2000 vjetë të tuaj. Madhë Dardanëve, që në vitin 165 është pushtu Macedonia, kurse Dardania në vitin 15, matë 120 vjetë, dhe ka qenë aleat e Romës, se ka ndjerë për Andorë, papë, nuk ka pas sklav nga Dardania, për Andoria Romake, aqë e organizuar ka qenë ajo. Prandaj një gëzim i jashtëzakonshëm, po nuk po dim ta gëzojmë, ta vlerësojmë, të punojmë e të hecim për para. Unë në një simpozium për Hasan Prishtinën, kanë qenë jo këto zgjedhje, para këtyre zgjedhjeve, me therën. Më pritin një atë zakonisht mirë, trëkat e herën më ka ndërpre. Edhe në fund, thëmë fani se kam një minutë, jemi në prag të zgjedhjeve. Dhe kam një porosi, jo mesaj, thash, po porosi, për gjithë ata që do të zgjidhen deputetë. Ata që do të mnohën në punca, të gjithë të mendojnë qaj dhash sot unë Kosovës dhe jo qaj mora Kosovës. O, durtrokitje, tri herë janë ngritur në kam, duke durtrokitur, jo lutëm, asë. Edhe, kryetari mftoj në shpi. Falënderit, thash. Kam hotelin më të mirë, dhomën më të mirë. Atëherë tha, do të bëj një koktej, tha, për nderë të andë në hotel. Edhe bani. E kështu që... Por asi ne kanë lexuar këtë pjesën e fundit. Falënderit shumë. Ndëruar të lëshikues, këtu po e mbyllim rrëfimin ekskluziv.
të profesorit Gani Demiri Ratkoceri, i cili për herë të parë është në studion e emisionit Parrotlla. Natën e mirë shqiptarë ku do që jeni, natën e mirë sidomos ju të dashur bashkëdhëtarë që në ndisni për mes valve të radio televizionit Kosovës. Natën e mirë.